Sherri i logjikës që tina, këtë ju vajzat e nderuara që shkruni për marrëdhënie pune e lloj lloje të ndryshme arsyeve me mu në Instagram, më vjen shumë keq për juve se pi ketëve pi bjen praktikisht që ju kom të dashura. Kjo nuk është gjëja ma e keqe, ma e keqe është se s'di qysh m'ja spjegu grus tash, që ketë ato vajza që shkruajnë në Instagram me to, eventualisht edhe kom darka e dreka me to, për shkak të punës, janë të dashurat e mia. Kjo është logjika e Mateos dhe një 16 komentuesve që dojnë mu ma bo me dije që ma herë ka pas Mateo, djali ma i mirë në botë. E ka taku një herë, ka hungër një dark, e ka super femën, super ish, a dini. Do më thonë, edhe Ledioni ja boni të qartë, i tha ti mund kishti me fol diçka tjetër, s'thunën. Qa mi ju thonë, ke ardhë zotni mu ngrit mbi supet e te preferuare se publikut, edhe pe shfrytëzon idenë, unë të kam bo mirë se unë ti s'po ma vlerëson të shpëtova nga nominimi, t'jepa imunitet. Po që duhe kësaj imuniteti yt? Kjo ishte preferuar e publikit.